Me gjithë problemet e shkaktura, sidomos në zonat ku ende është e pranishme, bora e rënë me 22 mars për shumë banor të zonave rurale tregon një verë të mbarë. Të mëshuarit thonë se pritet që vera të vijë lagështë e jo si vitet e kaluara ku thatësira zgjati shumë, pasi munguan rreshjet e shirave. Sipas banorëve të lagjes Kodra e Kukës në fshatin Plani i Bardh në bashkinë Klos, ndonse në këtë zonë bora nuk zgjati shumë, ajo pritet të ndikojë në lagështinë e tokës. Vera këtë vit parashikohet shumë mirë. Deri sa ra bërë, e rashi, që kam pason dhe të përrit, për rashi e bërë në vërush, vera është gjithë bërë në njëmë, e mirë e hishme. Në vërush plaka të ashojt, ashojt ka pak bërë mëllet, për në vërush, jo në vërush. Ule temperaturave, disa gradë në zero, dëmtoj një pjesë të pemeve frutore që kishin lullëzuar, por banorë thonë sa ato pemë që ende nuk kishin qelur, nuk janë tëmtuar, e pritet të kenë prodhim të mirë.